nënvizimi I vizitës, dhe më thënë, theksi apo shtrofimi, ishte që ata në takimin me Bashën kanë shtruar problemin e Ballkanit Perëndimor. Pra çfarë po ndodh në Ballkanin Perëndimor? Sepse Berisha si lojtar I fort I gjeopolitikës, duke nuhatur situatën ballkanike, po luan fort, sigurisht për interesat e veta, e të familjes vet, dhe po përdor nostalgjikët e Partisë Demokratike për ta përdor Partinë Demokratike si bunker për hallet e veta. Tani çfarë po ndodh? Një apostrof vetëm. Kulluri nuk është e nostalgjikët e Partisë Demokratike. Kulluri te kush është? Është e njerëzit të cilët kanë kundërshtuar, I kanë dalë Bashës përpara. Ka qenë sekretar, po ka qenë dhe edhe tani ka shpall kandidaturën e vet dhe nuk ka vajtur në foltore. Po pra ka qenë sekretari I Ministrisë së Mbrojtjes apo jo? Është sekretari përgjithshëm. Po, është edhe Arbeni edhe Kulluri janë të Berisha. Të dy. Përfaqësuesit e Ministrisë së Mbrojtjes. Çfarë thotë? Ne si shohim me vëmendje janë gjithë aty. Dhe shqetësimi amerikan është te motivacioni, është rrezik kombëtar. Sa li Berisha. Tani, pse është rrezik kombëtar? Situatën në Ballkan. BE-ja ka kërkuar të hap dosjet e bashkëpunëtorëve të Serbisë. Dejtoni është vend në pikpyetje. Bashkëtesa në Bosnjë. Përfaqësuesi I Serbisë po del nga presidenca. Fenomeni Kolovica në Maqedoni. Përpjekja për të zhvilluar një qeveri pro-NATO, pro-amerikane, legjitime. E për të krijuar një qeveri të re, një shumicë të re me fenomenin Kolovica. Kemi veriun e Kosovës Mitrovicën, që Berisha thotë e shpëtova unë nga ndarja, në cilën tavolinë e ka shpëtuar Berisha nga ndarja. Pra, po përplasin interesat mëdha, si që janë interesat ruso-otomane, me interesat amerikane.